dashur mi që aku takuam përsëri në kanalin tim në Kuzhinë me Zonjën Valbona. Sot për ju do të përgatis një recetë të thjesht, por për të gjitha familjet mendoj se është recetë e vlefshme. Pra receta sotit është si të përgatisim kosën në kushtet e shtëpisë. Përgatitjen e kësaj recete duhen 3 litra qumësht, edhe kosin. Ne quajmë far kosi, por në vërtetë është kos normal që e kemi servir në familjen tonë. Por gjithmonë do ta lëm një sasi, për 3 litra qumësht duhen 3 lugë gjelle far kosi që ne kemi vendosur te ky filçoni. Tani t'ju tregoj, përpara se ta fillojmë recetën, puna e parë është kemi zier qumshtin në darkë deri në mëngjes e kemi lënë që ta vendosim këtë ajkën që pe shikoni. Dhe kjo ajka është ajo ajka që ne e bëjmë gjalp që ja kom treguar edhe tek kanali. Pra, heqim ajkën e qumshtit në mënyrë që kosin ta zënë pa u ndyrë. Dhe njëkohësisht ajkën ta përdorim për gatime që janë pa fund me ajkën e qumshtit dhe me gjalpin që mund ta nxjerrim nga qumshti. Pra, puna e parë heqim ajkën dhe puna e dytë ndezim stufën dhe bëjmë gati për lloje. Pra, e largum ajkën e qumshtit. Do ta vendosim tek frigoriferi dhe në momentin që do të mbushet me ajk, do ta zëm gjalp siç ja kam treguar. Pra për të ditur temperaturën që duhet fiks për zërin e kosit, e provoj me gisht. Duhet i kemi larë përpara mirë dhe tani do të bëjmë matjen e temperaturës me gisht. Por bëhet edhe me termometër me temperaturën 45 gradë. Në qoftë se në shtëpia tuaja nuk doni ta provoni me gisht, siç e bëjmë ne, ju mund ta përdorni metodën me termometër. Ne provojmë kështu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Në qoftë se durojmë temperaturën deri në 10, themi se qumshti është gati për të bërë kos. Unë e kam zgjedh tasin plastik, sepse për sasinë e qumshtit që unë gjithmonë e konsumoj është fiks. Prandaj e kam zgjedhur fiks. Për 3 litra qumësht, unë kam zgjedhur 2 peshqir të pastër që gjithmonë e zën në këtë mënyrë. Por ju mund ta futni edhe në qese plastike, unë ja sugjeroj modelin siç e bëj unë. Është model shumë i thjeshtë dhe gjithmonë i kiet të pastër dhe njëkohësisht e kryen funksionin shumë okej. Tani kemi sasinë e kosit që kemi zgjedhur këto thash, 3 lugë gjelle, do ta hedhim një sasi qumshti tek kosi që kemi këtu dhe do ta trazoni mirë në mënyrë që kosin që kena zgjedh për far të bëhet një me qumshtin, pra të trazohet mirë, siç më shikoni mua. Pasi e keni trazuar dhe keni bërë këtë mas, do të filloni avash ta hedhni tek sasia e qumshtit dhe njëkohësisht ta përzini në gjithë sasinë e enës njësoj. Tani do ta mbulojmë me kapak që është apostafat për tasin tonë. Do ta mbulojmë me peshqir që thash janë pambuku, janë të ngrohtë dhe janë të pastër. Në kohë dimri, që është ambient i ftohtë, mund ta mbuloni edhe me një qetër, por tani në këtë periudhë është fiks. Kosin do ta lëni për 3 orë. Është zën. Nëse e lëni më tepër, nuk prish punë, por duhet me pas kujdes sepse nëse e lë për orë shumë, mund të thartohet. Ne nuk do t'i hedhim sheqer për t'ia ulur aciditetin, pra do ta bëjmë bio, prandaj për 3 orë e kemi të gatshëm. Pra ta shikojmë tani, kanë kaluar 3 orë nga zërja e qumshtit kos. Ta shikojmë. Pra, si që shikoni, kosi është zënë shumë e mirë. Pra, dallohet që është shumë i trash, ne nuk do ta provojmë kosin tani, do ta fusim në frigorifer dhe pas disa orësh që kosi të ftohet, atëherë është i gatshëm për ta serviruar. Duke ju falendëruar shumë që më ndoqët në këtë recetë, duke ju uruar një bazitë të mirë, ju lutem më bëni subscribe te kanali im. Mirupafshim, shihemi në videon e radhës.